Në kuadrë të projekteve për ngritjen e infrastrukturës rrugore në fshatrat e komunës së Teartës, është duke u bërë një punë dobishme në fshatin Përshevës dhe Gloq. Por çka në të vërtet thot për këtë iniciativë kryetari i komunës së Teartës, zoti Isen Asani, dhe kryetari i bashkisë vendore, Qamil Asani? Punët që janë duke u realizuar në fshatin Përshevës, këtu kemi 4 faktorë që kanë kontribuar në kontekstin pozitiv. Në një, duke falenderuar bashkëpunimin në mes dy bashkësive vendore të fshatit Përshevës dhe Gloq, një e dita. Po ashtu bashkëpunimin në mes të komunës dhe EVN-s elektrodistribucionit për arsye se kemi arrit marrëveshje për dislokimin e gjitha shtyllave që janë në trotuar dhe pengojnë në gjatësi 2 km në të dy vendbanime. E treta, fal një bashkëpunimi të qytetarve dhe të komunës, njëkohësisht dhe mirë kuptimin të banorve që kanë lokalet e tyre në rrugën kryesore, arritëm marrëveshjen përfundimtare dhe sot jemi dëshmitar të një ngjarje që filluam sanimin, gjithsesi largimin e terracave në rrugën kryesore në fshatin Përshevës që ka qenë problem i kamoshëm për këtë vendbanim. E pam domosdoshmërinë për zgjerimin e rrugës, për ndërtimin e trotuarit, duke i falënderuar edhe komunës, në bashkëpunim me komunën, mendojmë se do t'ja dalim që këtë trotuar edhe kjo rrugë të zgjerohet, që në të ardhmen mos kena pengesa rrugore. Ndërka që në fshatin e Proshten po bëhet restaurimi i rrugës kryesore, kryetari i komunës së Teartës, zoti Isen Asani, është shprehur i kënaqur me dinamikën e kryerjes së punimeve, duke thënë se asfaltimi i rrugës ndikon drejt për drejt në përmirësimin e cilësisë së jetës së qytetarëve. Kemi filluar edhe me asfaltimin e rrugës kryesore të këtij vendbanimi. Ndërsa neve si komunë në këtë vendbanim kemi bërë investime në rrjetin e ujësielësit, në shkollën zemjën qendrore, fush sportit, gjitha kërkesat që kanë qenë janë realizuar dhe të kalojmë vlerën mbi 20 milion denar. Opinion mirënjohës për asfaltimin e rrugës në fshatin në Proshten dha edhe zoti Beti Mustafi. Punimet janë në vazhdim e sipër, jemi në fshatin në Proshten, kemi një projekt mega të madh, do me thonë nga komuna si investitor, do me thonë, kemi Ministrinë e Transportit. Punët janë të shku në mënirë shumë të mirë. I falemderojemi kryetarit të komunës për mirëkuptimin dhe për disa punë që kanë shku rreth këtij projekti. Përmirësimi i infrastrukturës është një nga përparësitë e komunës së Teartës, ku janë përcaktuar disa prioritete zhvillimore. Përfshirë këtu disa investime të karakterit lokal, të cilat janë të lidhura drejt për drejt me kërkesat dhe nevojat jetike të qytetarve. Ja vlen të thuhet se në kuadrë të këtyre punve edhe në fshatin Slatin po punohet në hyrje të parë të këtij fshati.